Ministri I Brendshëm Taulan Balla ka bërë me dije se shumë shpejt do të nënshkruhet marrëveshje me Emiratet e Bashkuara për ekstradimin e personazheve të botës së krimit në mënyrë që Dubai të mos jetë streha e sigurt për kriminalët shqiptar. Balla deklaroi se pas disa javësh do të shkojnë në Emirate për konkretizimin e kësaj marrëveshje. Pas disa javë do të jem zyrtarisht në Emiratet e Bashkuara Arabe për të takuar me autoritetet më të larta, qoftë Ministrinë e Brendshme, qoftë Ministrinë e Drejtësisë, për të finalizuar një marrëveshje e cila ta mundsonte që edhe ky vend të mos jetë më si një le të themi oaz shpëtimi për gjithë ata që kanë probleme me drejtësinë. Motej ministri Balla deklaroi se do të ndryshojë ligji për policinë e shtetit. Ai shtoi se do të ketë një kod të ri etike për punonjësit e policisë së shtetit, duke I dhënë rëndësi meritokracisë. Në pak ditë drafti do të jetë I disponueshëm edhe për ato që quhen konsultimet publike dhe për t'i dhënë rrugë pastaj miratimit në qeveri dhe kalimit në kuvend për miratimin përfundimtar. Ligji I ri I policisë së shtetit duhet të garantojë një dinamizim të karrierës brenda policisë së shtetit, duke I dhënë mundësi meritokracisë që të jetë dimensioni kryesor I të bërit karrierë brenda policisë së shtetit,